është të rritur në ligj, domethënë, s'pari herë ne duhet ta dim që në marrëveshjen e urit është një gabim, është bër një gabim i madh shumë, që pastaj ne kanë ndjekur si pasojë dhe kemi arritur në këtë gjendje që sot e kemi edhe gjuhën shqipe. Në kohën që ishim opozit, kur e thoja këtë, ma mirnin për të madhe dhe e thoshin se për e thua për arsye opozitare, por ja tash po del që nuk ka qenë për arsye opozitare, por ka qenë vërtet përmbajtësore dhe sot po i ndjejmë pasojat e saj. Çfarë dua të them? Ne dim që në marrëveshjen e Ohrit, në tekst të preambullës, ku aty ku është definuar shteti, e shqiptarët janë radhitur në grupin e minoriteteve, për shkak se bartës i sovranitetit është për kombi Maqedonas dhe pastaj është bën një presje si dhe pjesë të popullit shqiptar, turk dhe të tjerë. Dhe më thonë, kjo në bazë të definicioneve të konventave në tërkomtare, i bje që shqiptarët janë minoritet. Kur ti je i definuar si minoritet, kurse ne këtë punë dim që e kanë bërë me leje të ish uthesi të UÇK-s, tashmë lider i PDI-s, më thonë, ai e ka lejuar që të bëhet ky definim i shqiptarëve si minoritet në kushtetutën e Republikës së Maqedonisë tashmë e Veriut. Tash kjo e ka nënkuptuar edhe mënyrën se si është definuar çështja e përdorimit të shqipes zyrtare. Thonë, shqipja është gjumë e minoriteteve, për shkak se kështu e kanë bërë këta. Dhe fakti që të kanë vendosur në grupin e gjumëve të minoriteteve, aty pastaj në kuadrë të kësaj, e kanë shtruar qëshën se si mund të avancohet. Andaj në komision të Venedikut, kur është folur për çështjen e ligjit të gjuhës që u votuan vitin 2018, ata thonë se kjo është gjuhë shumë e avancuar në bazë të kritereve të konventave evropiane për gjuhët. Për shkak se ata e gjykojnë si gjuhë të pakicave. Në kohën që ti e gjykojnë Shqipën si gjuhë të pakicave, ajo vërtet derisa është gjuhë shumë e avancuar. Ama ne kemi një perceptim tjetër se Shqipja nuk është gjuhë e pakicave. Shqipja është gjuhë e kombit të dytë shumicë në Maqedoninë e Veriut. Dhe çfarë na ka ndodhur? Pastaj keni ligjin për përdorim të gjuhës maqedonase dhe keni ligjin për përdorim të gjuhëve. Kjo çfarë i bie? Që në bazë përkufizimit të kushtetutës, ku thuhet se gjuhë e vetme në gjithë territorin është gjuha maqedonase dhe alfabeti i saj cirilik. Pik. Pse kjo është rëndësishme që ta shpjegojmë? Për shkak se ajo nënkupton që ky shtet flet vetëm në maqedonisht. Ky shtet nuk arkivon dokumente shqip. Ky shtet e njeh vetëm gjuhën maqedonase si gjuhë të shtetit. Kurse shqipen e kanë vendosur në rangun e gjuhave të përkthyera. Ai thotë ju mund ta përktheni në komunën e Zhelinës dokumentin shqip. Ju mund ta përktheni dokumentin në parlament shqip. Ju mund ta përktheni vendimin qytetësor. Por vlerë juridike peshë të dokumentit, thotë ai ka vetëm kur është i shkruar në gjuhën maqedonase. Andaj sot ne e vuajm këtë pasojë të një definicioni të gabuar të shqiptar në preambull të kushtetutës, e vuajnë definicionin e të gabuar të amendamentit 5 kushtetutës për gjuhët, e vuajnë ndarjen e ligjit për përdorim të gjuhës më që të tonase dhe për përdorim të gjuhëve, për shkak se nuk është për gjuhën shqipe, dhe si pasoj, ne sot vijemi në vitin 2024 dhe kemi këtë gjendje, ku për shtetin, por për fatë keqe dhe për plot institucionin të tërkomtare, Shqipja është gjuhë e minoriteteve. Dhe rrjedhimisht, këta që janë tash në opozit, e përdorin fuqinë e tyre të ndikimit në gjykatën kushtetuese që të aktivizohet e lënë për të bërë interpretim çështjes së përdorimit të gjuhëve, sigurisht ata e kanë për përfitime politike, që të paraqitet një gjendje sikur
qeveria e re po e degradon përdorimin e gjuhës shqipe, ndërkohë që e vërtetë është se ata e kanë lënë këtë gjendje të përdorimit të gjuhës shqipe, ata po e bëjnë nxitjen edhe në gjykatën kushtetuese, ata e kanë fuqinë edhe në gjykatën kushtetuese dhe ata po duan të dëmtojnë gjuhën shqipe për përfitimet e tyre politike. Kjo është fatkeqësia. Gjithsesi, për informacion të opinionet, ne